Edhe pse është shumë i suksesshëm si model dhe si aktor, më së shumti vëmendje tërheq jeta personale e Borak Ozçivit. U bë shumë i njohur me personazhin e Kemal në serialin turk Dashuri e Pafund. Fillimet në karrierë i kishte në modelim, por më shumë preferoi aktrimin, madje edhe shkollimin e kreu në drejtimin e aktrimit. Aktori i famshëm turk, për shkak të dukjes, lartësisë, fytyrës së bukur dhe trupit të definuar, me shumë lehtësi hyrën në botën e filmit. Karrierën e aktrim e nisi me serialin Exit 18, ndërsa pastaj u paraqet në disa seriale dhe luajte edhe në filma. Subscribe kanalin tim që të sillet të reja të fundit nga showbiz vendor. Burak, popularitetin më të madh e arriti me marrëveshjen në rolin Sultan Suleiman. Jetën e ndonë me aktorin Fahrije Evcen, të cilët një natë më parë u pa në një nga restorantet më të mira. Të gjithë u habitën nga transformimi i dukshëm i aktorit me flok dhe mjekër të zgjatër, ai është tërsisht tjetër njeri. Ky ndryshim mund të ketë ndodhur për shkak se është rikthyer në serialin Osmani. Ndërsa çifti po delin nga ambientet e restaurantit ku darkuan u vërshuan nga pyetjet e panumërta nga gazetarët. Kemal po ndihet shumë i gëzuar dhe mjaft komod që po rikthehet përsëri në serialin Osmani. Edhe Farije nuk shpëtoi pyetjeve të gazetarëve. Tani dua të rikthehem në aktrim, më ka munguar ekrani, tha Farije gazetarve duke shtuar se duke i menduar ofertat që janë bërë për të qenë në Sharjë Gjerim. Përveç pamjes të reta Kemal, ajo që ra edhe më shumë në sy është vetura e ti e tipit Porsche Cayenne, që e kap një vlerë prej 2 milion lira turke, apo 223.000 euro, por jo vetëm, edhe në dorën e Farije u përret një orë e Rolex Datejust Gold, e kjo që dukej si një dhurat e fundit ka vlerën plot, 170.000 euro. Pas i folën për planet e reja në kinema dhe jetën private, të dy u drejtuan rreth makinës e re, që ra më njëherë në objektivat e aparatëve,